Ministri Financave dhe Ekonomisa Arben Ahmeta në kuadrë të agendës e aktiviteteve në qarku në Vlorës ka vizituar zyrën e punës në Vlorë të rikonstruktuar të rësishë si dhe i qëndrën e formimit profesional. Zyrat e punës në të gjitha rrethit e Shqipëris do të reformohen në kuadrë të një qasi e të re për përputin e kërkesave dhe nevojave të punëdhënzve me punë kërkuesit, si dhe profilit e ekonomisë rajonale bazuar në sektor prioritar dhe industrit. Në një prononcim për mediat, Ahmedaj ka thënë se shërbimi i punësimit mund të këthet në një institucion shumë të dashur për të gjithë komunitetin e punë duke dalë për të zyrave e duke kontaktuar qoft me si përmarjet në mënyrë të strukturuar për të kuptuar nevojat e tyre për aftësit të ndryshme, por ndërko mund të ketë kontakt shumë intensiv me punë të cilët sigurisht që ka nevoj për të orientuar dhe për të orientimit ka nevoj për ndërmjecimi dis dhe si përmarjes. Por, edhe për të ndërmjetësimit, ata ka nevoj për të aftësuar profesionalisht ndërmjetë kurseve të formimit profesional, por edhe në përmjetë shkollave profesionale. Gjatë 4 viteve të fundit, performanca e zyre së punës në qytetin e vlorës ka shnuar për të jetë cilësor. Unë besoj që shërbimi komptari punës uh, mund të këthejt në një institucion shumë i dashur për uh, të gjithë komunitetin e punë kërkësve të regjistruar duke dalë për te zyreve dhe kontaktuar qoftë si për marjen në mënyrë të strukturuar për të kuptuar nevojat e tyre për aftësi të ndryshme, por ndërko mund të ketë një kontakt shumë më intensiv me punë kërkusit, të cilët sigurisht kanë nevoj për të orientuar dhe për te orientimit kanë nevoj për ndërmjetësim mi të dhe si përmarjes dhe për te intermjetësimit pa tjeder që kanë nevoj për tu aftësuar uh, profesionalisht në përmjet kurseve të formimit profesional, por edhe shkollave profesionale. Unë besoj që kjo zyrë uh, ka rekorde shumë të mira punësimi, janë punësuar uh, vetëm në 8 muajt e parë të vitit 2017, rrëth 1.800 punë kërkus të regjistruar dhe Tu bashkëbizeduam edhe me stafin, edhe me drejtusit komtar dhe rajonal për të përmirësuar punën në favor të afrimit akoma më intensiv me disë punë kërkuzve dhe punë marzve. Dhe pastaj të nxerim dhe tyra tona për të afruar ndim më të kualifikuar, më të afort për të jaftësuar për ato nevoja që si përmarja ka në uh, rethin e vlorës apo në qarkun e Vlorës. Shërbimi kombëtar i punësimit të zhbër pjesë e procesit të transformimit të shërbimeve publike për shqytetarët dhe si përmarjet. Janë rreth 80.000 vërtetime dhe mbi 30.000 deklarime që shumë shpejt brenda një shindidve do të ofrohen online për shqytetarët dhe si përmarjet. Këtu jemi edhe për të deklaruar atë që përbëjmë me deregulimin, janë gati 80.000 vërtetime apo 80.000 dokumentat e tjera që lëshojnë nga zyra e shërbimit komtar, me tre uh, tipologji, ne shumë shpejt ato dokumenta do t'i jafrojmë online, që nuk do të ketë nevoj të vijet në sportelet e shërbimit komptar të punës, e gjithë kjo është në kuadrin e deregulimit inisiativ e kryeministrit për të gjitha institucionet në favor të shërbimit ndaj qytetarve dhe ndaj si përmarjes, dhe vetëm me këtë hap, vetëm me këtë letësim procedure, vetëm me ofrimin e këtyre dokumentave në e, online, pra jo në për sportele, ne shpëtojmë si për marjes qytetarve 3.650 ditë pune, pra 10 vjetës në një vitë.